Rruga Jusufera, e cila gjendet në lagjën numër 7 të qytetit, është ndarë për gjysmë. Një pjesë e saj i është nënshtruar rehabilitimit, ndërsa tjetra jo. Ndonse prej pak javësh ky segment rrugor është rikualifikuar, banorët tregojnë se infrastruktura në këtë zonë ka shumë mangësi. Prania mbeturinave, pusetat pak a pak, tabelat e sinjalistikës rrugore që nuk janë të vendosura apo mungesa e ndriçimit, janë disa nga problemet që mund të identifikohen me sy të lirë. Pa në shkaluar faktin se punimet janë lënë për gjysmë. Një banor i zonës thotë se pak kohë më parë, një fëmijë ka rënë në puset sepse ajo nuk ishte ambuluar. Ka pak s'ka, po bin kalemojt e shkollës, po më s'ke dritë, ja, kjo është dikë se zvje njëri, s'kujtohet njëri, si që që ushtru rrugë, pak a pak. Do me thonë janë për gjysëm punime. Po të shi që dhe bërë, ja, o që në të, sa me mjë sytë, sa me mjë sytë i kam po, a lagjë ka bilshë. Shqetësimet e banorëve janë sjellë disa herë në vëmendje me anën e kronikave të realizuara nga televizioni Adrianet. Ndërkohë që zanafilla e problemeve është qarkullimi i shpeshtë i mjeteve me tonazh të lartë përgjatë këtij aksi rrugor që dëmton jo vetëm asfaltin, duke krijuar çarje dhe gropa në rrugë, por edhe kapakët e pusetave, siç tregon një banore. Kjo puseta veta i kapaku veç kur thyhet. Pse e thyen banorët? Jo banorët, jo. Makinat i kaloi ram bam ram bam. Ikën kapaku, edhe e majnë banorë të sa e shesim pa tjetër. Interesimi tonë në lidhje me arsyet se përse rikualifikimi rrugës Jusufera ka mbetur për gjysmë, Bashkia Durrës ju përgjigj duke ja adresuar shkakun ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve, e cila po kryen ndërhyrje në këtë zonë. Pas përfundimit të tyre, do të vazhdoj puna për pjesën e mbetur, të paktën sipas institucionit të qeverisjes vendore.